Shkolla fillore Shkëndija në Ajvali sot u bë me salto edukatës fizike. Në përurim mori pjesë kryetari i Prishtinës Shpend Ahmeti. Kostoja e ndërtimit të kësaj sale komunës i ka kushtuar mbi 190.000 euro. Të gjithë nxënësit e shkollës fillore Shkëndija në Hajvali të Prishtinës nga sot, aktivitetet e tyre sportive do të zhvillojnë në sallën e re të edukatës fizike. Na pas sallën e sportit jashtë, edhe në konë në asfalt, shumë e thonë, nuk konë mirë, po si na pas shumë vështirësi, ta shumë ma mirë. E kena sallën e sportit mrena, edhe për dimrit, edhe i kena në regull. Nuk kemi pas shumë vështërsi, se përshka kështë arsimtari është mundu që në kushtet tona, sa du pak do me thonë të na mësëj lojra, mirë për tani që sola është reguluar, është të më letë edhe më mirë për neve, sepse ndjemi do me thonë më të kualifikuar për lojra atë cila dhe të zhvillohen. Dhe ma heret e kena pas këmë është rusë, e kena pas edhe fushën sportive jashtë, ta është malja, do me thonë. Kryetari i komunës e Prishtinës Shpend Ahmeti teksoi se një sallë tillë ka qenë shumë e nevojshme për nxënësit e kësaj shkolle. Kjo sallë ka qenë domosdoshmëri që një kohë tash dhe kemi kënaqësinë që sot po e hapim këtë sallë dhe shpresoj po i shoh këtu edhe të anëtarët e komunitetit që kjo sallë të përdoret jo vetëm nga nxënësit e shkollës, por edhe nga komuniteti ashtu siç kemi bërë në gjithë Prishtinën, pra këto objekte të shfrytëzohen nga komuniteti për aktivitete rekreative sportive. Për ndërtimin e sallës e edukatës fizike në këtë shkollë, komuna e Prishtinës investoi mbi 190.000 euro.